Përdorimi i helmeve bujqësore në sasi të mëdha apo spërkatja e perimeve me pesticide të ndaluara ka sjellë rënje të eksporteve. Rastet ku rezultatet e analizave laboratorike tregojnë prezencë të lartë të helmeve në perime këtë sezon, sipas eksportuesit Ejup Ahmeti, janë shtuar. Ai thot se frutat dhe perimet e fermerëve abuzues që luftojnë sëmundjet e bimës me ilaçe të rrezikshme, po prishin imazhin e bujqësisë në Europë. Nuk është një situatë e mirë, është një situatë mjaft e palakmueshme për produktet made in Albania, pasi që krijojnë një imazh shumë të keq në tregjet ndërkombëtare. Numri i eksporteve 3 muajt e fundit është në rëndje, jemi në një gjendje alarmante. Krahasim me vitin e shkuar, sa më pak ke eksportuar këtë 3 muajsh të fundit? 3 muajsh i fundit është një me një rome prej 2000 ton, apo përkthyer në trole janë mbi 100 trole. Shitja pesticideve kontraband në farmacitë bujqësore dhe blerja e tyre nga fermerët është si diçka e zakonshme në vendin ton. Jan vendet e Bashkimit Evropian ato që më pas nxjerrin në dritë abuzimin e fermerëve, por në cilat prodhime bujqësore rezulton shkelja më e madhe. Më shumë tek perimet, duke ditur se perimet janë një produkt që nuk pret. Edhe sëmundjet i ka më të shpeshta, sidomos në këtë sezon, perimi më problematik domatja dhe specat. Po them, gjitha perimet janë për momentin në problem. Shtrëngimi i masave ligjore në kodin penal i bërë 2 vite më parë për sigurinë ushqimore nuk ka sjell asnjë ndërgjegjësim dhe ndryshim në prodhimet bujqësore dhe ndryshim të cilësisë tek prodhimet bujqësore në vendin tonë.